Mirëmbrëma të gjithëve të dashur miq, mirëserdhët në edicionin qendror të lajmeve në Ora News. Ja çfarë do ndiqni në vijim, disa nga ngjarjet më kryesore. Rama i ku koha e sudes në arsim, ignorantët po shkatërrojnë gjuhën shqipe. Basha në grupin e PD-s, 300 ditët e Ramës, mashtrim dhe dështim, t'i shkurtojmë jetën qeverisë. Debatet ashpra në KLD, nishani, projekt ligji qeverisë shkel kompetencat. Sekuestrohet 2.2 ton drogë në Itali në pranga 4 shqiptar dhe 1 italiane. Protestat kryen konfliktin e radhës, PDI, PDSH, Gruevski, po i hidhet benzin zjarit. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Sot kryeministri i vendit Edi Rama ka folur për reformën e arsimit dhe ka paralajmëruar një shkundje të sistemit arsimor për t'i dhënë fund asaj që ai e ka konsideruar deri në një tradhti kombëtare. Gjatë prezantimit të reformës në arsimin e lartë, Rama theksoi se nxënësit dhe prindrit nuk mund të trajtohen më si dikur klientët e sudes. I ashpër kryeministri ka qenë edhe me akademikët që kërkojnë ndryshimin e gjuhës shqipe, duke i quajtur ignorant dhe një çet kafenesh. Kryeministri Edi Rama ka qenë i ashpër në kritikat e tij për gjendjen e arsimit të lartë. Duke nisur nga rezultati i maturës shtetërore ku ngelën 34% e maturantëve, kryeministri tha se ky do të jetë edhe rezultati i universiteteve në dhjetor, kur përfundon akreditimi dhe rankimi i tyre. Besoj që nuk them asgjë të re, por mbase mund t'i ngëlloj si e tillë sepse përgjithsisht preferohet mos thuhet që duhet të jeni përgatitur që në dhjetor të kemi rezultat ngjashëm ato të maturës shtetërore për universitetet në mos edhe më tronditës. Ne e dim kush realiteti. Kreu i ekzekutivit tha se studentit dhe prindrit nuk duhet të shihen më si klient për të bler diplomën. Ne nuk mundet më t'i trajtojmë nxënësit dhe prindrit si klientët e sudes dhe të vebi alimuqës. Ne nuk mundet do t'ja punojmë mbas shpine siç i është punuar për vitet tëra gjeneratës tjetër, sepse kjo është tradhti kombëtare, në kuptimin më të plotë fjalës. Dhe kësaj tradhtie kombëtare, ne do japim fund me çdo çmim. Rama kërkoi reformë radikale tekstesh, sepse sipas tij, gjuha shqipe dhe historia po degenerohen në debate në çeta kafenesh. Ne jemi në kushtet kur disa gjysëm ignorant dhe gjysëm ditur duan ta ndajnë prapë në dy gjysma gjuhën shqipe dhe kanë marrë në dorë debatin akademik. Ka ta ndisur bota akademike në çeta kafenesh mes të Europës dhe duan të godasin gjuhën shqipe. S'ngelin gjë këtu pa u godit. Për të mos folur për historinë që në një rrugë gjatë 200 metra që mban një emër dëshmorit luftës së nënshtrimit shqiptare, në fillim të rrugës është një shkollë që thotë Shqipëria u shërua në 28, në fund rrugës është një shkollë tjetër që Shqipëria u shërua në 29, dhe kur takohen shokët për luftë futboll, disa e dinin 29, disa e dinin 28 shirimin e Shqipërisë dhe nuk e kuptojnë se nga ju vjen kjo hata. Do të kenë gjithashtu edhe kriteret e reja dhe më të forta për doktorantët. Kemi numrin më të madh doktorëve të shkencave për metër katror në botë. Këtë do ta themi. Kemi më shumë doktorë shkencash se të papunë në Shqipëri. Kryeministri tha gjithashtu se duhet të jepet fund një herë për gjithmonë alter tekstit, ku për një lëndë ka shumë botime dhe zgjidhja sipas kryeministrit do të ishte një tekst i vetëm. Lira të universiteteve. Pas 7 muaj diskutime, debate dhe përplasje, madi është prezentuar sot drafti përfundimtar për reformën në arsimin e lartë, ka qenë Ministria e Arsimit Lindita Nikola, e cila ka rrëzuar pretendimet e atyre që kanë kundështuar këtë draft, duke garantuar se reforma në fjalë do të përmirësoj cilësinë dhe autonominë e universiteteve në vend. Pas 24 viteve do të nisë reforma e arsimit të lartë. Kjo reformë ndryshon mënyrën e politikëbërjes në universitete, në financim, mësimdhënie dhe autonomi akademike. Autoritetet e arsimit thanë se kjo reformë bën më të mirë për universitetet publike dhe private, duke i parë si të barabartë ku për të ekzistuar duhet cilësia. Universitetet do të mbikëqyren nga një agjenci e cila do të shpërndajë dhe mbikëqyr fondet për financimin e tyre, ku sipas eksperteve 60% i buxhetit i përket arsimit të lartë. Është një reformë që përfshin të gjitha hallkat e sistemit të arsimit të lartë. Pra nuk do të reformohet vetë institucionet e arsimit lartë, po dhe vetë qeverisja e arsimit lartë. Do të reformohet mënyra se si do të financohet arsimit lartë. Arsimi lartë duhet të përgjigjet dhe të përshtatet dhe të paraprin ndryshimeve të tregut dhe ndryshimeve të zhvillimit ekonomik të vendit. Është një marrëdhënie e ndërsjellë dhe e dyfishtë.
Arian Gjosaj, drejtuesi i këtij komisioni, tha se kjo reform krijon autonominë akademike, ku universitetet vendosin për kurrikulat, programet e studimit, ndërsa tarifat e studentëve do të jenë të kontrolluar. Ndërsa ministra e Arsimit Lindita Nikolla tha se pavarësisht skepticizmit të shumë akademikëve, reforma shihet me sytë studentëve. Ne dëshirojmë nxjerrjen e universitetit nga cepi ku politika e ka hedhur në këto vite dhe për ta bërë këtë synojmë të vetmen aleancë të dobishme atë me studentin dhe pedagogun. Reforma për studentët gjithashtu parashikon dhënien e bursave si mundësi studimi për studentët e shkëlqyer, bursa për stimulim të studentëve për të shkuar në degët që janë më afër tregut të punës, si dhe për studentët e familjeve në nevojë. Mashtrim dhe dështim, kështu e ka konsideruar lideri opozitës 300 ditët e qeverisjes Ramës. Në mbledhjen e grupit parlamentar, Ulzim Basha ka thënë se asnjë nga premtimet e kësaj majorance për para se të vinte në pushtet nuk është përmbushur edhe për më tepër situata e rendit dhe ekonomisë janë përkeqësuar. Basha ka thënë se është detyra opozitës që t'i shkurtoj ditët kësaj qeverie. 300 ditët e qeverisë, kryetari i opozitës Lulzim Basha i ka përmbledhur në dy fjalë, mashtrim dhe dështim. Sipas tij, në vetëm pak kohë, kjo qeveri faktoi se është e paaftë për të administruar vendin, duke dështuar në të gjithë sektorët. Absurde dhe amatore i cilësoi Basha qasjet e qeverisë për sa i përket rendit. Ja kemi bërë qartë kryeministit se mburjet dhe paradat politike me Lazaratin janë të dëmshme, sepse shpërqendrojnë policinë e shtetit nga detyrat korrente. Dhe jo vetëm korrente. Dhe ja ku mbriti atentatit të mërshëm mafios kundër Artan Santos, mund mes të qendrës politike administrative dhe financiare të krye qytetit, kjo vrasje ka dhenë mesajin e rënd se krimi nuk e logarit fare rendin e kësa qeverie dhe godet ku të doj e kur të doj. Kjo është e vërteta e rendit. Ndërhyrja e policisë në Lazarat, si pas Bashës, erdi si presioni opozitës dhe i ndërkomtarve. Kemi folur dhe protestuar gjatë si opozit, kundër përmasave gjigantesket narkotrafikut në qeverisën e Ramës. Operacioni policisë shtetit Lazarat u ndërmorë në sfondin e një Shqiprie të tërë në këmbë kundër drogës, të presionit të opozitës, të presionit ndërkombëtar. Duke u ndalur në një analizë të holësishme të ekonomistë në vend, krye opozitari Basha tha se shifrat flasin për një përkeqësim të situatës. Sipas tij, qeveria ka dështuar në mbledhjen e të ardhurave, por edhe me hapjen e vendeve të reja të punës. Bazuar në analizat krahasimore dhe nëse vazhdon me këto ritme, të ardhurat e këtij pesëmujori qeverisë projektojnë një deficit pritshëm deri në fund vitit prej 150 deri në 200 milion dollar. Përballë kësaj situate, Basha tha se detyra e opozitës është që të shkurtojë ditët kësaj qeverisjeje. Duke bërë transparencën e munguar, duke treguar të vërtetën për qeverinë e dyshes Rama Meta, ne kemi detyrimin gjithashtu të bëjmë çmos për të shkurtuar me opozitën tonë të fortë e të palëkundur dhe me alternativën tonë ditët e skeqes që ka zënë shumicën e qytetarëve shqiptarë me qeverisjen Rama. Edhe Partia Socialiste sot rreth orës 13 mesditës ka mbledhur grupin e saj parlamentar në ndrejtimin e kryeministrit Rama. Burimet Ora News bëjnë të titur se mbledhja shoqëruar me debate mes kryeministrit Rama, kreu të grupit Partisë Socialiste Gramoz Ruçi dhe kreu të Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafa. Mësohet se kryeministri Rama ka tërhequr vëmendjen për vonesa në miratimin e ligjeve në komisionet parlamentare. Ai ka kërkuar që deputetët jenë më aktive dhe të kalojnë më shpejt ligjet, por Gramoz Ruçi ka ndërhyrë duke theksuar se një gjë e tillë kërkon kohën e duhur për shkak të procedurës parlamentare normale. Nga ana e tij, kreu i Komisionit Ligjeve Fatmir Xhafa është ankuar se në komisionet parlamentare për të bërë prezantimin apo mbrojtjen e projekt ligjeve paraqiten drejtor apo specialist në nivel të ulët, çka shkakton edhe probleme në kalimin e shpejt të ligjeve në komisionet parlamentare në fjalë. Këshilli i lartë i drejtësisë ka hedhur sot poshtë kërkesën e Ministrisë së Drejtësisë për shkarkimin nga detyra të gjyqtarit Gjingjoni. Vetë gjyqtari mësohet që të ketë thënë në një mbledhje që është mbajtur me dy erë të mbyllura, se po sulmohet politikisht dhe po i bëhet presion për shkak të proceseve gjyqësore që ai ka në shqyrtim për disa eksponentë të lartë të politikës shqiptare. Me dyert të mbyllura dhe me tonë mjaft të ashpra është zhvilluar mbledhja e Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Si asnjëherë më parë, lufta mes Ministrisë së Drejtësisë dhe anëtarëve të tjerë të KLD-s
ka qenë mjaft e fortë. Pas orës së tëra diskutimi dhe përplasje, KLD ka rrëzuar kërkesën e ministrit të drejtësisë për të shkarkuar nga detyra gjyqtarin Gjingjoni. Mësohet se vetë gjyqtari në mbledhjen me dyert të mbyllura ka deklaruar se po sulmohen politikisht në mënyrë të koordinuar për shkak të gjykimeve të mia ndaj ministrave aktual dhe si presion për procese gjyqësore që kam ndaj eksponentëve të lartë politik. Sipas Gjonit, asnjë prej akuzave për fshehje të të ardhurave nuk qëndron pasi nuk është zhvilluar asnjë procedurë qoftë nga LDKP apo dhe nga Ministria e Drejtësisë. Gjyqtari ka deklaruar se të ardhurat e bashkëshortes së tij janë të deklaruara sipas ligjit, por LDKP-ja nuk pranoi të bashkëpunonte me inspektoriatin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe prokurorin, çka sipas tij vërteton se gjithçka është një farsë. Debatët nisën me diskutimin e projekt ligjit të ri për funksionimin e këtij institucioni, hartuar nga qeveria ku shumica e antarëve kanë qenë kundër tij. Presidenti i Republikës një herë azi kreu i KLD-s Bujar Nishani e ka cilësuar marrje kompetencash nga institucionet e pavarura për t'ia dhënë ekzekutivit projekt ligjin e ri. Mësohet se Nishani është shprehur se kushdo që e merr si shaka bën një gabim të rënd pasi cënohet dimensioni lirisë. Të njëjtin qëndrim kanë mbajtur edhe shumica antarëve të tjerë të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Ndërkaq Ministria e Drejtësisë është mbrojtur kashi antarëve të tjerë të KLD-s duke argumentuar se ky ligj i ri është konsultuar me partnerët ndërkombëtar. Sipas ndryshimeve të fundit, me ligj disa kompetenca të verifikimit të mandatit dhe vlerësimit të gjyqtarëve i kalojnë një komisioni të ngritur nga disa institucione dhe jo nga KLD-ja, si dhe përkufizohen shkaqjet e shkarkimit nga detyra të antarëve të KLD-s të zgjedhur nga konferenca gjyqësore kombëtare. Ndërkohë, Komisioni i Sigurisë ka rrëzuar amendamentin e Komisionit të Ligjeve për miratimin e strukturës për shërbim për ankesat dhe çështje të brendshme, duke lënë tërësisht në dorë të Ministrit të Brendshëm edhe jo të Kryeministrit të Strukturë. Pashtu, deputetët kanë kërkuar që ministri të përjashtohet nga kompetencat për të informuar mbi burimet e informacionit. Shqyrtimi nen për nen në Komisionin e Sigurisë i projekt ligjit për shërbimi dhe ankesat dhe çështjet e brendshme në Ministrinë e Brendshme nuk ka kaluar pa debat brenda vetë majorancës. Ligjvënësit e sigurisë kanë rrëzuar amendamentin e Komisionit të Ligjeve duke ja hequr kompetencën kryeministrit për miratimin e strukturës së këtij institucioni dhe ja ka kaluar Ministrit të Brendshëm. Organizimin e Brendshëm të Ministrive dhe gjithë strukturave që ato kanë varësi kalojnë miraton me urdhën e kryeministrit me propozimin e ministrit përgjegjës. Kjo s'ka lidhje, kjo është drejtëri përgjithshme në varësi të ministrisë. Është strukturë varëse më ç'është kjo mohabet. Dhe duhet të miratohet me firmë të ministrit me propozim drejtore, është e qartë, në cilin dikaster një drejtëri të përgjithshme varëse e një ministri miraton strukturën e kryeministrit, askund. Ore, po çfarë problemi ka ta lëmë që struktura e këtij shërbimi miratohet nga ministri? Natyrisht duke qenë organi centralizuar, ai do të ketë të njëjtën linjë që ka si nivel drejtimi vetë ministria. Debat ka sjell edhe neni për autoritetet drejtuese, ku deputetët kanë kërkuar që ministri të përjashtohet nga kompetenca për të informuar mbi burimet e informacionit. Ka raste nga përvoja e punës së shërbimit kur është abuzuar me të drejtën apo me monopolin e titullarit të shërbimit për të patur gjithë informacionin. Ministri në fund-fundit është përgjegjës përpara qeverisë dhe përpara vendit për gjithë funksionimin e kësaj strukture. Me këtë dispozit ju i kufizoni ministrit një të drejtë që ja jepni vetë në dispozitat e mëparshme duke e konsideruar atë autoritetin më të lartë. Nëse një njeri është autoriteti më i lartë i drejtimit, organizimit e ku diun më thet tash, nuk mund ja kufizoni këtë. Ja ku e ke këtë këtu që ishte ministra të birë në lista bashkëpunëtorëve këtë gjithë. Por normal është e... Kjo pikë ka sjellë ndërprerjen e diskutimeve dhe shtyrjen për një datë tjetër, duke u kërkuar riformulimi i saj. Shojmë lajmet nga Kronika, flasim për drogën, sepse pas ndërhyrjes në Lazarat në shtetin fqinjësh ka përsërisht drogë që vinte nga Shqipëria, njësasi prej 2.2 tonësh marijuanës sekuestruar në kryeqytetin italian në një furgon, ndërsa në pranga për momentin ja vendosur 4 persona nga Shqipëria dhe një italiane. Shkatorohet një bandë shqiptare e trafiku të drogës në Itali. Forcat policore të ndërhyrjes së shpejt në Prato, në bashkëpunim me skuadrën aerore të Romës dhe policinë antitrafik, kanë finalizuar me sukses një super operacion antidrog, duke bërë të mundur sekuestrimin e 2.2 ton marijuan, si dhe arrestimin e 5 personave, mes tyre 4 shqiptarë dhe një grua italiane. Gjeri Ruça e 34 vjeç, Shefqet Sena e 35 vjeç, Admir Musara 37 vjeç, Luisen Mamo 23 vjeç,
Si dhe një grua italiane, Giuseppina Di Marzio, 22 vjeç, janë 5 persona të arrestuar si korrier të kësaj sasie të madhe droge. Sipas policisë italiane, 4 shqiptarët kishin hyrë në Itali me një vizë turistike të rregullt. Policia ka ngritur ndaj shqiptarëve dhe gruas italiane akuzën e trafikimit të drogës, por edhe të armëve dhe municioneve, pasi në furgonin me të cilin po udhtonin u është gjetur veç drogës edhe një sasi prej 537 cofi shekësh automatiku. Policia italiane bën të ditur se droga ishte siguruar në Shqipëri dhe është transportuar me gomone. Ndërkaq droga prej 2 tone 200 kg marijuan, nëse do të hidhe në treg sipas policisë, do të kapte vlerën e 2.5 milion eurove. Mësohet se operacioni policor është realizuar në disa faza përgjatë mëngjesit të së premtes dhe mbrëmjes së të shtunës. Hetimet kishte nisur disa muaj më parë kur policia ishte vënë në ndjekje të disa të dyshuarve maroken të cilët frekuentonin një bar në Prato, i cili frekuentoi edhe nga Mamo, majoriu i shqiptarëve të arrestuar. Njëri prej të dyshuarve kishte marrë me qira një furgon Opel, të cilin e kishte parkuar në një vend gjysmë të fshehur me anë të Rigo. Policia përtej dyshimeve nga kontrollat periodike të mjetit kuptoi se ai nuk ishte përdorur kurrë. Do të flasim më tej për ekonominë, në fakt duket që ka lajme të mira për ekonominë shqiptare, e cila është rritur me 1.65% gjatë 3 mujorit parë të 2014-s, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, sipas Instatit. Sektorët që kanë ndihmuar në rritjen e ekonomisë janë industria, posta, telekomunikacioni edhe tregtia, hotele dhe restorante. Ndërkohë që ndërtimi, transporti edhe industria përpunuese kanë shënuar sërish ulje. Ekonomia shqiptare i rikthehet të rritjes pozitive krahasuar me një vit më parë. Instat ka bërë publike të dhënat sipas të cilave vlerësohet se ekonomia gjatë 3 mujorit të parë të vitit 2014 është rritur me 1.65%. Drejtori i Instat, Gjergj Filipi, shpjegoi se sektorët të cilët kanë dhënë kontribut në këtë rritje janë industria, posta dhe komunikacioni, si dhe tregti, hotele dhe restorante. Industria nxjerrëse ka pësuar edhe rritjen më të madhe me 41.62%. Ekonomia në tre mujorin e parë të vitit 2014 vlerësohet këtë pasur një rritje prej 1.65%, ndaj të njëjtit tre mujor të vitit pararendës. Ndikimin më të madh në këtë rritje e kanë dhënë degët e ekonomisë si industria, posta dhe komunikacioni, tregti, hotele dhe restorante, si dhe shërbimet e tjera. Aktiviteti bujësor në tre mujorin e parë ka një rritje prej 3.06%. Grupi industrive ka një rritje prej 8.24%. Sektorët që kanë dhënë impakt negativ në ekonomi në tre mujorin e parë të këtij viti vijojnë që të mbeten ndërtimi, transporti, si dhe industria përpunuese. Dhe industria përpunuese, e cila shfaqet me një rënje prej 9.87%. Aktiviteti ndërtimit sërish me rënje prej 5.3% në krahasim me 3 mujorin e parë të vitit 2013. Aktiviteti i transportit në 3 mujorin e parë gjithashtu shënon një rënje prej 24.98%. Përsa i përket rritjes ekonomike në krahasim me 3 mujorin para ardhës, edhe pse është pozitiv, është vetëm 0.16%. Vëmendja mbetet në Maqedoni. Në ditën e 4 të protestave aty kanë reaguar partitë shqiptare, BDI dhe PDSH, të cilat kanë shpërthyer në akuza dhe replika me styre, po sot ka ardhur edhe reagimi i pari kryeministrit Gruevski, i cili ka deklaruar se qarqet caktuara po mundohen të hedhin benzinë zjarrit, por ka kujtuar se dhuna nuk do të tolerohet. Pas 4 ditësh protesta nga shqiptarët e Maqedonisë, ka ardhur edhe reagimi dy partive shqiptare, që edhe kësa herë janë përplasur me njëra tjetrën. Kreu i BDI, Sali Ahmeti, pas një takimi që zjati më shumë se 2 orë me ambasadorin Amerikan në Shkup, Paul Voles, tha se dhuna nuk qonë në zgjidhje të asë një qështjeje. Vlerësuam që dhuna nuk e ndihmon procesin, nuk ndihmon zgjidhjen institucionale. Ndërkaq deputeti i BDSH-s Bekim Fazliu lëshoi akuzën ndaj BDI-s që në 2 mandate ka drejtuar Ministrinë e Drejtësisë. Drejtësia me cilën udhëheq BDI lëndon dhe vret shpirtra njerëzish të zhgënjur që në dyert e gjykatave hyjnë jo aq për të gjykuar, por për ta mallkuar
ata vet drejtsinë e poshtirë që u shërbehet. Deputetja e BDI-së Ermira Mehmeti pranoi se një pjesë e fajit i takon edhe BDI-së. Dhe unë si deputeti lejoj vetës të jem autokritik. Nuk kemi bërë mjaftueshëm në realizimin e reformës në gjyqësor. Më herët dhe kreu i ekzekutivit Maqedonas reagoi ndaj protestave të shqiptarëve, duke deklaruar se ekzistojnë organizata të caktuara dhe individ që ditëve të fundit po tentojnë të hedhin benzinë në zjarr për të realizuar agjendat e tyre, por theksoi se nuk do të tolerohet dhuna. Protesti. Njerëzit e tillë që e bëjnë këtë sigurisht që nuk punojnë për interesat e Maqedonasve, por as edhe të shqiptarve, as edhe për interesat e të gjithë të tjerëve që jetojnë në Maqedoni. Protesta në të cilat përdoret dhuna është diçka që nuk mund ta mbështes askush, në asnjë shtet dhe në asnjë mjedis, e as në shtetin ton. Në këtë aspekt dua të them se Ministria e Punëve të Brendshme në mënyrë profesionale ka kryer detyrën dhe ne si shtet nuk do ta lejojmë që këto protesta të përshkallëzojnë deri në atë shkallë sa të rrezikojnë interesat e qytetarëve apo institucioneve. Të hënën nuk pati protesta në Shkup, por një dupim pajësor u zhvillua në Strug. Ky ka qenë edicioni qendror i lajmeve, mësoni më shumë duke vizituar faqen tonë në internet, lexoni Ora Online në adresën oranews.tv e përhershme, do të gjeni aty edhe të rejat më të fundit, pa haruar edhe programet tona të drejtë për drejta, të cilat me njerë, pas kësaj hapsire informative, do të vijojnë me Ora e Botrorit. Natë në mirë.